një studio televizive mushën plot me gazetar, majtas gjatas, sa mi kra nuk u jepet koni. Po, se smeni nga poplu, nga baza, mer muat je ti, mer muat je në studio, e të kem për bal, Petrit Vasilin, e pëtëset gjithet socialistet bëjnë debata tjetë. Po çfarë? Zotri, çfarë do të thuash po ti kesh përball politikanët të PS-s, PD-s, LSI-s? Çfarë do të thuash? Unë do të them, PS-s do të them qeverisë, më fort se çka qeverisë. PD-s do të them ka më zullume. PD-ja në LSI-a ka bën zullume më të mëdha në Shqipëri. Po? Edhe ja them ball për ball. Se po të jenë zot ata, e fitoj. Po nuk janë zot sepse Shqipëria 66-70% është e majtë. Okej. Okay. 1-2, se ta do i sen Vasilit. Se nuk i shkurtot deputetet Vasili e na i muslim në rizi, që dalin në për ato televizorët se du në brejnë intereset e veta bizneset. Se ja ka bjekër e diro ma mirë ja u bënë atyme. Okej. Okay. Se nuk thotaj, se nuk thotaj, nuk du më shumë se 50% të vendëve në parlamentin e Shqipërisë.